shkruan Eduard Zeloshnja. Fabian Kati, një student shqiptar i viteve 90 në Itali, mbrojti atje gradën master me një disertacion mbi marrëdhëniet italo-shqiptare të viteve 20 të shekullit të kaluar. Studimi i tij i thellë, ndoshta më i thelli për ato marrëdhënie, ka një kapitull 8 interesant për çështjen e naftës që ishte zbuluar atëherë në Shqipëri, që ndoshta shpjegon edhe pse ngjarjet kanë patur atë rrjedh që kanë patur në Shqipërinë 100 vjetëve të fundit. Pas kongresit të Lushnjës, kur Tirana u bë kryeqytet dhe shteti shqiptar filloi të vendosë autoritetin e tij në të gjithë territorin e njohur ndërkombëtarisht nga Konferenca e Londrës, Italia, Greqia dhe Mbretëria e Slavëve të Jugut ishin në konkurrencë mes tyre me synimin për të glabruar apo kontrolluar copat të shtetit shqiptar në krijim. Dhe sipas studimit të Katit, në mes të tyre papritur u shfaq Britania e Madhe përmes kompanisë anglo-persiane të naftës. Anglo-Persian Oil Company ishte një kompani britanike e themeluar në vitin 1909 pas zbulimit të një fushe të madhe nafte në Masjed Suleiman, Persi, Iran. Qeveria britanike bleu 51% të kompanisë në vitin 1914 duke siguruar kështu një numër kontrollues aksionesh. Kjo ishte kompania e parë që nxori naftë nga Irani. Në vitin 54 ajo u riemërua në British Petroleum Company, e cila në bashkëpunim me Shell ka zbuluar në ditët e sotme naftë cilësore në malin e Shpiragut. Para 100 vjetësh nuk ekzistonte teknologjia e sotme e shpimeve në thellësi dhe nafta ishte gjetur vetëm në ultësirat e Kuçovës dhe Marinzës. Sasia e naftës ishte premtuese, por cilësia e saj ishte dekurajuese. Kishte përmbajtje të lartë sjufuri. Sidoqoftë, qeveria britanike u përpoq të merrte një koncesion ekskluziv për kompaninë anglo-persiane që të eksploronte e shfrytëzonte naftën në të gjithë territorin e Shqipërisë. Pavarësisht nga zvaritjet burokratike e politike të shtetit të ri shqiptar, kompania anglo-persiane bëri kërkimet e saj paraprake edhe gjatë kohës që në Shqipëri bëheshin kryengritje kundër kryengritje, revolucione kundër revolucione. Dhe kur Ahmet Zogu vendosi kontroll të plot mbi shtetin dhe territorin, i vuri objektiv vetes që të materializonte koncesionin ekskluziv të naftës me kompaninë anglo-persiane, e cila ishte praktikisht në pronësitë të qeverisë britanike. Të ardhurat që mund t'i vinin buxhetit nga ai koncesion do t'i jepnin mundësinë Zogut që mos t'ia shtrinte dorën as mbretërisë së slavëve të Jugut, as Greqisë dhe as Italisë. Por kompania anglo-persiane, pas shumë kërkimeve paraprake, arriti në konkluzionin se nafta shqiptare ishte e një cilësie shumë të dobët në thellësitë që mund të eksploroheshin deri në atë kohë. Si rjedhoi, qeveria britanike humbi çdo interes strategjik për Shqipërinë duke u fokusuar kryesisht te Greqia, si pikë kyçe për kontrollin detar të Mesdheut Lindor. Ahmet Zogu bëri edhe një përpjekje të fundit për të gjetur një linjë të pavarur financimi për shtetin e ri shqiptar, duke u lutur Ligës së Kombeve në Gjenevë për ndihmë financiare afatgjata, por SHVA ishte tërhequr në një kurs izolacionist atëherë dhe nuk e ndihmoi Shqipërinë e vogël siç e kishte ndihmuar në kohën e presidentit Wilson. Edhe më në fund, mes ndihmës financiare slave, greke e italiane, Zogu zgjodhi këtë të fundit. Me pak fjalë, nga studimi i Katit mund konkludohet se sikur një naftë me cilësinë e saj të Shpiragut ishte zbuluar në ultësirën perëndimore 100 vjet më parë, rrugtimi i shtetit shqiptar do të kishte qenë krejt i ndryshëm. Shqipëria do të konsiderohej një alate strategjike e Britanisë së Madhe para, gjatë dhe pas luftës së dytë botërore, dhe me gjasa të mëdha do të kishte përfunduar në kampin perëndimor të hartës së Europës që thuhet se vizatuan Stalini dhe Churchilli në Jaltë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.